Përshëndetje të gjithëve, uroj që të jeni të gjithë mirë. Sot për ju kam një recetë shumë të thjeshtë që ju duhen vetëm 2 përbërës. Me këto 2 përbërës, ju mund të bëni një, mund të themi kështu një ilaç, apo si që të them ndryshe, është shumë efikase kundër kollës dhe se si përgatitet, më ndiqni në vazhdim. Pra, së pari e hedhim qumështin. Qumështi duhet të vloj. Dhe pasi të ketë vluar qumështi, ne do ja hedhim bombonet. Dhe si që shenje, qumështi ka filluar të vloj dhe e largojmë nga zjarri. Kur thash më herët se ja hedhim bombonet në qumësht, për këto bombone e kisha fjallën, to janë bombone mentol. Jetoj në Austri dhe ka në shumë markete, dhe nuk kushtojnë shtrejnët. Atëherë marim qumështin dhe e hedhim këtu. Mandej i marim disa bombone, njaftojnë 2 apo 3, e hedhim në qumësht. Derisa të shkrihen. Atëherë presim disa minuta derisa të shkrihen. Pasi që janë shkrier bombonet, ju mund ta pini dhe pas 3-4 ditësh gjendja juaj do të përmirësohet. Të mund të përdorni 2 herë në ditë dhe është shumë efikase. Faleminderit shumë që ndiqni recetat e mia dhe miru pafshim deri në herën tjetër.